Sa e të mërshme, Jakush është mësuese që u gjetë e vdekur sot në qytet. Identifikohet gruaja që u gjetë e pajet mëngjesin e sotëm në zonën e petroliferës në Vlorë. Si pas të dhënave, gruaja është identifikuar si Nadire Nelaj, 72 vjeç, e cila ishte larguar rreth 5 ditë më parë nga banesa e saj. Nelaj, mësuese në pension, kishte dalë nga banesa e saj në qytetin bregdetar, rreth orës 7:30 të mëngjesit të datës 8 tetor dhe që për asaj dite nuk ishte kthyer më. Sipas familjarëve, e moshuara 3 muajt e fundit kurohej nga ankthi. Nuk dihet ende nëse Nela është mbytur në det dhe trupi i saj është ndjer nga uji apo i ka dhënë fund jetës pranë shkëmbimeve. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton në YouTube Jeto Shëndetshëm.